Në njërin nga aplikuesit për të hyrat maksimale kompaninë për distribuim dhe furnizim me energji elektrike Kesko, kërkesa për rritjen e të hyrave maksimale për vitin 2016 ishte në një vlerë prej 90 milion euro më shumë se në vitin e kaluar. Atje thonë se kërkesa është të bërë në pajtim me ligjin. Është proces i rregullt i cili duhet të ndodhë domosdoshmërisht çdo vit. Ne kemi bërë këtë duke u bazuar në ligj sa i përket të hyrave dhe shpenzimeve, dihet domethënë, dihet natyra e operacioneve të Keskos dhe të Kecit, ka bënë me shpërndarjen, përkatësisht furnizimin me energji elektrike të qytetarëve. Këto janë procese të rregullta. Nga ana tjetër, kërkesa e Kekut prej 29 milion euro është mbështet në shtimin e shpenzimeve të operimit, si dhe mbulimin e dëmeve të shkaktuara nga shpërthimi 6 qershorit të vitit 2014 në lartësi prej 7.5 milion euro, përkundër faktit se për këtë të fundit ende nuk ka ndonjë vlerësim përfundimtar të hetimeve për shkaqjet e shpërthimit. Në komentet nga Kek thuhet se kërkesa për të hyrat të lejuara për vitin 2016 është tërsisht në përputhje me të hyrat tashmë të lejuara nga zyra regulatorit që në vitin 2012, duke përfshirë edhe përshtatjet që janë rezultat i kompleksitetit dhe i vështërsive të prodhimit me stabilimentet të një moshe me të cilat Kek operon. Në një deklaratë të mëhershme të ZRE-s ishte thënë se duhet së pari të priten rezultate të hetimit të shkakut në mënyrë që të kuptohet të shkaku i shpërthimit, dhe ky vendim është ende në fuqi. Pas aplikimit të Kekut për shqyrtimin e jashtëzakonshëm, kur kishte ndodhur avaria në Kosovën A, qëndrimi i bordit të ZRE-s në atë kohë ka qenë që pa pasur një vlerësim të organeve kompetente të hetuesit, mos lejohet asnjë kompensim për atë çështje. Ky vendim është ende në fuqi. Mbështetur në kërkesat e Kekut dhe të Keskos për shtimin e të hyrave maksimale për vitin 2016, e që padyshim se do të reflektohet edhe në çmimin e energjisë elektrike, zyra e regulatorit të energjisë ka njoftuar se ka filluar me shqyrtimin e këtyre kërkesave. Vendimi të cilin do ta merr bordi i zyrës së regulatorit lidhur me kërkesën për të hyrat e lejuara maksimale për vitin 2016, e që pritet të ndodhë ka fundi i muajit mars, pritet të kalojë edhe në fazën e diskutimit publik me përfshirjen e të gjithë të palëve të interesuara. Tarifat e reja të energjisë elektrike hyjnë në fuqi me 1 prill dhe vlen deri më 31 mars të vitit të ardhshëm, ndërkaq aplikacionet për lejimin e të hyrave maksimale për vitin 2016 kanë dorëzuar KEK, KOST, KEC dhe KESKO.